Por dhe e mban të ri trupin ashtu si që në momentin kur ka fillu me konsumu atë at lang. Dhe ishta me dojtë pak edhe të hujgja, besën i hujgjë ju kështu në, dhe më thonë, në rituale satanike, apo këtë dëgju dhe më thonë këta që bëjnë si rituale satanike, dhe më thonë, marrin fëmije, kështë trajtujnë kështu? Po, kemi në dëgju, dhe më thonë, sekret që kanë dëgju, i kemi informacionet, dhe më thonë, mujë me thonë spako për vetit, pa verifiku me thjeshtë si gjithë njëni që kanë dëgju. Kjo nuk është absurde, mundet me ndodhe që e flite. Zotin arrujt për atyre adhurime, adhurime që shkaktojnë qregullime, adhurime që janë vetë fjala satanike, dhe më thonë janë adhurime të djallëzume. Zotin arrujt, ka që ju me thonë për këtë, ma shumë, së di qëka me thonë. Pra mira, besën e ju që nëna Teresë ka qenë trafikonte e fëmijesh? Nga ato që janë shfaqur publikisht, tashmë që nuk janë më të fshehta, qoftë edhe në internet, përpara se të publikoheshin, dukeshin si informacione të pabesueshme, qoftë edhe për rangun që ajo përfaqësonte, për shenjtërimin apo për bëmat e saj të mira. Por unë kam një mendim tjetër për sa i përket shëndetit që ajo mendonte se po shëronte, duke marrë parasysh që ajo ishte e varfër vetë, nuk ishte para dhe kërkonte para nga të tjerët për të ndihmuar njerëzit, dhe këto njerëz nuk shëroheshin kurrë dhe ishin smurë, dhe këto vetëm shtoheshin. Dhe si mundet, domethënë njëri që nuk ka asnjë lidhje as me fushën e mjekësisë dhe humanizmit, të jetojë në një ambient të tillë dhe të jetë e lumtur dhe të u lutet për ditë për ta dhe t'i shohë për ditë t'i vizitojnë ato farë gjendje që janë. Këto grumbullime të smurësh apo energjive kaq të errta janë, domethënë zakonisht satanizmi i preferon shumë grumbullimet e njerëzve, qofshin këto në për festa, qofshin këto edhe në për vënde kaq të këqija si këto. Atëherë, duke njohur nën Terezën dhe kaq misticizmin e saj kaq të madh dhe shumë gjeste apo vizita që ajo ka bërë her pas here, qoftë edhe në Shqipëri me ftesa të posaçme që ka ardhur, qoftë në një kohë kur nuk lejohej shumë hyrje daljet në Shqipëri, me sa kam dëgjuar në një informacion, ku ka ardhur të vizitoj me një ftesë të posaçme të Nexhmia Hoxhës, ka ardhur të vizitoj varrin e Enverit, ku ata që e ruan i varrit kanë dëshmuar se dridhej dhe tundej, domethënë po e kanë bënë të komentojnë, po. Nuk gjente qetësi, duke qenë se këta kanë dëshmuar këtë gjë, i bie që ajo ka ardhur enkas për diçka. Domethënë dikush nuk që nuk flet gjuhën e demonëve, nuk mundet të kryejë egzorcizëm dhe të lutet për t'i dhënë paqe atij trupi. Duke qenë se trupi i të vdekurit ka qenë poseduar nga demon, duhet të jesh egzorcist për të folur me demonët, duhet të njohësh gjuhën e tyre që ti nxjerrësh ata nga trupi. Atëherë kjo ka të bëjë me një njeri që jo vetëm ka qenë i shkolluar, por ka qenë i një rangu tjetër, ose përfaqësonte një pjesë të satanizmit që sot po del hapur dhe ne jemi nën këtë pushtet tani. Dhe nuk është më as frik, as ndonjë turp që njerëzit ta thonë këtë hapur. E kanë bërë dhe vazhdojnë ta bëjnë. E quajnë si vlerë të madhe. Pavarësisht se nuk e pranojnë fjalën satanizëm. Dhe shta më rikthy shkurtimisht para se me shku me blok 2 të marketingu tek njerëzit që janë të vaksinuar. Pak më herë të tham që do të ketë fat ai që është vaksinuar dhe që do të jetoj 5 vjet, a? Tani gjithë kjo shtysë e madhe që u bën njerëzve, gjithë kjo forcim për të bërë vaksinat, nuk ishte se nga dashuria e madhe se donin me na shpëtu. Kur pas dy vaksinash un kam parë njerëz që kanë vdekur, apo kanë pësuar paraliza, atak në zemër, dhe këto janë në mosha të ndryshme, nuk është sepse ishin sëmurë. Janë ata, janë sportistë, njerëz të shumë të shëndetshëm që kanë qenë sportistë dhe kanë vdekur njëri pas tjetrit. Janë të paktën 1000 e ca veta që kanë vdekur vetëm këtë vit. Dhe këto janë shifra alarmante për sa i përket kësaj pjese. Janë njerëz të shëndetshëm që pas vaksinave kanë pësuar ndryshime. Unë nuk dua t'i terrorizoj njerëzve dhe të them që shikoj se ju do vdisni tani të gjithë që bëhet vaksinat, por ka efekte. Dhe njerëzit duhet merren seriozisht me këtë pjesë që të detoksifikojnë të paktën trupin dhe të paktën të orientohen drejt njerëzve ose drejt mënyrave më të shëndetshme të jetës për të detoksifikuar, sepse nëse nis kështu, ata që kanë bërë vaksinat, domethënë maksimumi i kësaj mund të jetë që të jetojnë deri në 5 vjet, sepse viti 2023 do dëshmoj edhe më shumë tragjedi. Në qovë se vazhdoj me këto ritme dhe nëse nuk zjojmë për të parë realitetin se qëfar në servirën dhe qëfar në imponuan të bëjmë.
duhet seriozisht, duhet marrë. Unë personalisht mundohem që me anën e Mixil alternative të ofroj mënyra të shëndetshme detoksi apo mënyra të shëndetshme të jetuar dhe të ushqyerit. Kjo është një nga mënyrat që mundet që të detoksifikosh të paktën trupin. Arenet, shkurtimisht për vaksinat, çfarë do të ndodhë me njerëzit që i kanë marrë vaksinat? Do të jetojnë, do të kenë pasojë çka? Para prakisht kam treguar që thonja e famshme e imi është nëse deri tash të kem pas pandemi të pavaksinuarve, të shpallur nga plandemistët, nga tani, nga dhjetori e tutje, do të kemi pandemi të atyre të vaksinuarve. Pra, të vaksinuarit kanë marrë një vaksin, një medikament, i cili zyrtaresht Pfizer-i, nëse e kam pranu Pfizer, zyrtaresht faqja e Pfizer-i, thot që jemi në fazën eksperimentale deri në mars të vitit 2023. Dhe këto askush nuk e ka marrë seriozisht. Për ndryshe, unë e falenderoj edhe kryeministrin Kurti, i cili në prononcim zyrtar të datës 28 gusht 2021, nga Selia e Qeverisë së Republikës Kosovës ka deklaruar që virusi nuk të, vaksina nuk të mbron nga virusi. Dhe si i vaksinuar mundesh me vdek nga virusi. Kjo është deklarata e cila na ka dhënë edhe një vetbesim me cilin pastaj e kemi marrë seriozisht çështjen e pandemisë edhe hulumtimet pak më serioze dhe më të thella. U po edhe puna e ministrit të shëndetësisë Rifat Latifit, që nuk ke kur gjë puna e tij, pos spektakël me çizme edhe me kurdel. Okej. Okay. Kishim shkuar me bllok dytë marketing dhe shpjegoj në pjesën e fundit me tema të rëndësishme. Marketing kthehemi pas pak. Jemi këtu për blokët të dy të marketingut bashkë me mësafire të ndërum. Rolla i vjen Hoxhës. Hoxhë, gjitha këtu që i falen sonë të këta, a më nëshme në eknu sonë të një zanë që mësë të kemi të lash me rite satanike, me djallin, me krisa tjera. Pa pritese, kisha këndu e zonin, po unë e kure kum fillu me bismillah, kështu që mësë ke frigat, mësë të s'ka ku gjënë. Në më s'ka, diçka. Rira. Okay. Po kalojmë tek këta konspiracionista që shpesher flasin që do të ndalet rrjeti, interneti në gjithë botën dhe kjo do ndodhë për shkak të marrjes së informacioneve tona dhe futjen e antenave 5G në mënyrë pak më të fshehtë. Si është e vërtetë arja në fakt? Në fakt pritet që